Përshëndetje, mirëserdhët sërish në kanalin tim. Si që shikoni për një video në kështu me përshirë sepse sa po kam dal nga dushi, sot jam zhuar me idem për të bërë një dush në mëngjes, sepse unë hyt e kata persona që nuk më pëlqen dushi në mëngjes, nuk e di pse zakonisht e bëjnë në dark. Por sot e kam ditë pushim, nuk e di ja u thash tek video e kaluar që tek puna e kam një ditë pushim, por nuk e kam të caktuar, për shembull të shtunën ose të dielën e kam në momentin që ma caktojnë atje tek puna. Kështu që e kam sot, besoj se e keni kuptuar edhe nga titulli që sot është ditëlindja e Nikos, edhe fatmirësisht mua më ra ditë pushimi sot. Niko ka ikur në punë, ka ikur që në mëngjes, dhe unë jam zgjuar, kam bërë dushin, do bëhem gati, do bëj pak make-up, do blej ndonjë gjë, ndonjë diçka për të ngrënë, nuk e di, nuk jam akoma e bindur çfarë do blej. Por që po e nisim ditën kështu, është herët, ora diku tek 8 të mëngjesit. Edhe unë do bëj pak make-up si fillim, se jam shumë e zbet, edhe pastaj do dalim. Gjë e parë që bëra, pasi dola dhe nga dushi, bëra një porosi online për tortën. Duket e çuditshme kështu kur e porosi tortën online, por që është një pasticceri këtu në Malt. Janë siciliane dhe më tha një vajzë tek puna që i bëjnë tortat super të shijshme, edhe thash, "Okej, ta provojmë, sepse këtu tek lagja është një, por nuk është se i bën shumë të mira." Edhe për këtë arsye thash ti provojmë, bëjnë edhe delivery, kështu që mund ta sjellin këtu tek shtëpia. Që gjë kryesore tortën e porosita, do thaj flokët, do bëjmë i gati bashk. Këtu mbrapa kam një qese nga Terra Nova. Isha tek një qendër tregtare para 2 ditësh, mos gaboj, edhe kam bler dy gjëra, nuk është se kam bler shumë, por do ja u tregoj pak më vonë. Dhe normalisht nuk është se e zbulova vetë, sa nuk është se kam kërkuar shumë për këto qendra tregtare, dyqane, make-up e të tjerë. Por, shumë goca që jetojnë këtu në Malt, nuk e dija që kishte kaj shumë goca që jetojnë në Malt dhe janë shqiptare dhe më ndiqnin në YouTube. Edhe sot dua që t'i falenderoj, ato e din vetë kush më ka shkruajtur në Instagram, që sidomos që më kanë uruar mirë se ardhjen këtu në Malt. Shumë shumë falenderoj dhe më kanë dhënë shumë sugjerime për sa i përket vendeve, restoranteve të mira këtu, edhe në fillim fare ku mund të kërkoja për ndonjë punë. Shumë shumë faleminderit goca, dhe gjithashtu doja të falenderoja shumë një vajzë, nuk po ja përmend emrin sepse nuk e din nëse ajo do që unë t'ja përmend emrin, po erdhi më takoi tek puna, edhe nuk e keni idenë sa shumë më bëhet qefi kur vini më takoni, dhe sidomos kur nuk e pres, që nuk më keni lajmëruar më përpara me një mesazh për shembull, edhe është me të vërtetë surprizë edhe më emocionon. Kështu që shumë shumë faleminderit goca që më kanë shkruar dhe që kanë ardhur të më takojnë. Ju kam shumë shumë xhan. Kështu, tani do të qohemi, do thajmë flokët dhe do bëjmë shumë pak make-up, nuk është se do exageroj, se është akoma mëngjes. Dhe më vonë do ju tregoj këtë, nuk do e harroj. E mbylla me një super vlog të perdën këtu pas, dhe bie drita shumë keq, më reflekton nga pas edhe nuk duket mirë, por që ndryqimi këtu nuk është shumë shumë i mirë, por s'kemi që të bëjmë. Tani, unë do thaj pak flokët. Më ka ardhur dikush, nuk e di nëse ju e dëgjoni aty. Nuk e di nëse dëgjohet në video apo jo, por që është duke më thëritur dhe o tregoj pak më vonë kush është. Tani pak më njëri, bëra shumë pak make-up. Kësi që shikoni këtë rimelin nga Essence, e super adhuroj, është shumë i mirë, dhe pse nuk është se kam aplikuar disa herë, thjesht e aplikova vetëm një herë, nuk është se do bëja ndonjë super make-up se në shtëpi jam, por që thjesht thashë të jem pak më e kuruar, lërë të themi, por që me kaq pak make-up mirë është, nuk është se do shkoj gjëkundi, maksimumi mund të shkoj këtu poshtë e këtë në një dyqan tek shtëpia. Koha sot nuk është se është asë shumë e mirë, është e vrejntur, shpresoj të dali dielli pak më vonë, me qënë se është herët. Do zbresim poshtë të pim kafe njëherë, se nuk e kam pirë akoma. Po, por me qënë se sot në dark do festojmë dhe ditëlindjen e Nikos, edhe ata vinë rreth orës 4-5 nga puna, kështu që kam kohë, kam edhe shumë gjëra të tjera në mendje për të bërë, doja të bëja edhe thonjë, se shikoni pak sa shumë që janë rritur, i kam bërë që kur kam qenë në Shqipëri, po vem pothuaj se 2 muaj, edhe duhet i heq pa tjetër, se tani po mbezdisin, janë zjatur pak si shumë. Arbjas! O shpirti im! Hajde të hali. Lala. Lala, hajde të hali. E të foto. Nuk
të foto, të video. Shpirti im, shpirti im. Sa po erdhën në shtëpi me një super vrap, se normalisht kemi zbuluar këtu tek Laqja një dyqan 1 euro, shumica të gjërave i ka me 1 euro. Edhe isha atje, po harrova që në mëngjes kisha porositur tortën dhe më mori kurieri në telefon që tha jam këtu te shtëpia jote, ku je? E i thashmë prit vetëm pak edhe kam ardhur me një super wrap, mora tortën. Erdi torta është kjo këtu, dolce Sicilia që ju thash e porosita. Tani torta ishte 20 euro, edhe bashkë me deliverin shkonte 26 euro, pagova dhe 6 euro për postën. Në telefon më thanë që duhet ta vendos sa më shpejt të jetë mundur në frigorifer në momentin që vjen kurieri dhe unë do e hap tani kutinë, ta vendos në frigorifer dhe do shkoj prapë tek dyqani që isha me 1 euro, se isha duke parë aty, isha me mamin. Edhe mami është duke më pritur, kështu që shpejt e shpejt do fus tortën në frigorifer dhe do dal prapë. Tani unë erdha prapë në dhomë, edhe do t'ju tregoj pak gjëra që bleva tek dyqani me 1 euro, edhe gjërat që bleva tek Terra Nova. Por tani jemi disa orë më vonë, sepse unë po merresha pak me përgatitjen e gjërave që do bëjmë sot në dark. Sot kemi vendosur që të bëjmë një barbecue, do ham ose në obor ose në taracë. Nuk e kemi vendosur akoma se ku do e bëjmë barbecue-n. Do e shikojmë më vonë, sepse Niko nuk ka ardhur akoma nga puna. Edhe unë pahun përkohë doja t'ju tregoja pak gjërat, si fillim. Doja t'ju tregoja këto gjëra që kam bler tek Terra Nova, që ju thash edhe pak më përpara. Tek Terra Nova un kam bler vetëm dy pal xhinse, që janë komplet jo stili im. Nuk kam mbajtur më përpara të tjera xhinse, por më pëlqenin shumë kur ja shikoja vajzave, edhe doja patjetër t'i kisha. Kisha provuar shumë edhe tek Zara, Bershka dhe nuk më pëlqenin fare, po vërtet Terra Nova më pëlqyen dhe modeli si rrinte në trup, po edhe materiali shumë i mirë, shumë i butë. Nuk është se ishte si ato pantallonat e Zarës ose të Bershkës, më duken shumë të si të ngurtë ato, edhe nuk më pëlqejnë dhe nuk më rrinin fare mirë. Ndërsa këto janë me të vërtetë shumë materiali mirë. Një ngjyrë ishte kjo. Më pëlqeu, është e tillë, po çojmë edhe në këmbë që t'jau tregoj. Edhe janë shumë të gjata dhe vijnë të gjëra poshtë, edhe kanë vetëm këto thekët, nuk është se kanë ndonjë gjë shumë të veçantë, por që stilin e kanë shumë të bukur dhe mua më pëlqejnë. Do doja të isha edhe pak më e gjatë, që të më rrinin më mirë, po s'ka problem, do fshi edhe rrugët kur të kaloj, sepse më arrin deri tek atletëve, fikse. Por që s'ka problem. Këto janë xhinset e para që bleva. Edhe ngjyra më pëlqen, edhe si më rrin, më pëlqejnë shumë. Xhinset e tjera janë pothuajse njëjti model, nëse zgaboj, po këto i kam akoma në qese, i kam akoma me etiketë, nuk ja kam hequr, sepse nuk i kam veshur asnjëherë këto, janë të zeza, ndërsa ato i kam veshur një herë, edhe më janë bërë për tular, sepse mi bëri ardhja si makullore, por që s'ka problem. Tani t'ju tregoj xhinset e tjera. Edhe këto janë pothuajse i njëjti model, vinë kështu të gjëra poshtë, edhe nuk është se i kanë shumë të theksuara këto thekët, siç e kishin ato të para, këto janë thjesht kështu sikur janë të prera, edhe i kanë dalë këto fijet. Por që modeli është i njëjtë, edhe këto e kanë materialin super të mirë, edhe kjo ja vlen, sepse unë duhet të jem rahat kur mbaj xhinse, nuk është se më pëlqen kur rrik kështu si në sikletë. Tani, këto ishin nga 26 euro, por kur ishim tek kasa, në momentin që blije 2, përfitoj e ullje dhe nga bëndi ku tek 8 euro ullje, me qënë se kishim blerë 2 palë. Dhe ka marrë numërin 38. Tani, unë atje mu duken mirë kur i provova. Jo mirë, po më rrinin pak si të gjëra, dhe thome doja që këto i kam pak vetë materialin kështu. Edhe ndoshta është mirë kur i kam pak të gjëra, por që do kisha bërë shumë mirë të kisha marrë një numër më të vogël, se më rrinë goxha të gjëra këtu pa rip nuk i mbaj dot, duhet pa tjetër një rip, por që mirë janë. Shpresoj se mos të dopsohem akoma më shumë, sepse më duket sikur jam dopsuar pak që kur kam ardhur në Malt, ose kështu imagjinoj unë të paktën. Por që mirë është të dopsohem. Tani, do ju tregoj gjërat që bleva tek 1 euro. Janë, ka marrë rroba, unë ka marrë vetëm rroba, po kishte edhe gjërat e tjera. Lodra për fëmijë, rroba plazhi, enguzhine, kishte shumë gjërat e tjera, por që normalisht unë nuk është se mora ato, ka marrë disa gjërat e tjera të thjeshta, të përdishme, nuk është se ka marrë në një gjë
shumë të madhe. Tani, e para është kjo bluza. Nuk e di si duket aty, nuk është se u duket ka shumë mirë ngjyra. Është pak a shumë e tillë, por i ka më të ndezura ngjyrat. Duket si Hubert, edhe më pëlqen shumë, e ka akoma këtë të etiketës këtu, është nga Pull & Bear. Kështu lexon, por që është crop top edhe është me këto pullat këtu përpara. Edhe e veshur rrish shumë shumë mirë. Tani kjo është masa L, edhe nuk e kuptoj se nuk është asë e madhe, mua më rri fiks. Kjo ishte e para. Tjetër ka marrë këtë bluzen që është kështu e bardhë për ditëshmëri, por pas është pak e hapur. Pak shpinë, unë e kam pak bezdi, por e kam shpinën jashtë, nuk e di pse, por që nuk është është shumë shumë eksagjeruar, sepse unë e provova. Është nga New Look. Tjetër, mora këtë fundin, që nuk është shumë stilim, nuk është se jam shumë sidomos me ngjyrat, por që vendosa që këtë rat do guxoj pak edhe me ngjyrat. Është, ky ishte masa S. Tani kuptoni që masat nuk është se ishin shumë fiks, sepse bluza me ato kopsat këtu përpara ishte masa L, ndërsa fundi është masa S. Kështu që mirë, edhe veshur rrinte shumë mirë. Mund ta veshësh me një bluzë të bardhë, me atlete, duket shumë bukur, më pëlqeu kjo. Edhe tjetër kam bler këtë bluzën që lexon këtu Nike. Edhe këtu tek kjo lexon po prap Nike, por që kjo më pëlqeu shumë se edhe materialin e ka shumë shumë të mirë, edhe këto ngjyrat bardhëzi kështu më pëlqejnë. Dhe tjetër, këto rrobat që po i hedh këtu nuk po i hedh në tokë, po kam krevatin dhe po i vëm mbi krevat. Tjetër ishin këto, si tip tutler të themi, nuk janë tamam, sepse nuk duken mirë. Janë kështu. Edhe poshtë janë si me elastik. Dhe këtu kanë këtë. E kanë këtë këtu, po e kanë edhe pas. Dhe mendoj që mund të ketë qenë ndonjë tip zinxhiri këtu i varur, por që edhe po ta kishte unë ndoshta nuk do ta mbaja, se nuk është janë shumë shumë stilim dhe kanë këto xhepa që i bie i kanë këtu në ansore. Edhe kjo ngjyra më pëlqeu, edhe më rini mirë. Edhe të gjitha këto për 10 euro. Kështu që shumë e lumtur që e gjeta këtu qanin këtu në Malt. Ja super vlen mendoj unë për të ndruar në përditshmëri, unë që shkoj çdo ditë në punë, ja vlen. Dhe e fundit fare që kam marr është kjo, si tip pullover, le të themi. Nuk e di fikse si quhet. Tani kështu nuk është se e kuptoni shumë mirë. Është e shumë e butë, me dy xhepa këtu, është njësoj edhe nga ana tjetër. Këtu tani lexon Massimo Dutti te kjo, edhe këtu poshtë lexon që është kashmir. Dhe me të vërtetë në dorë ndihet që është shumë shumë e butë. Unë po e vesh një herë dhe ngjyra më pëlqen, aty nuk është se duket shumë shumë ngjyra, nuk e di pse, por që tani nuk është se para nuk është se shkon shumë për faktin që unë jam e veshur me këtë bluzën e shtëpisë edhe me tuta, por që është shumë mirë edhe materiali është shumë shumë i butë. Si mendoni ju, më shkojnë apo jo? Shumë mirë duket dhe kjo. Këto ishin dhe të gjitha gjërat që bleva. Nuk kam gjë tjetër për t'u treguar sepse nuk kam bler gjë tjetër, por tani do zbres prap poshtë, do iki sepse do vazhdojmë prapë përgatitjet. Për momentin kam bërë vetëm pastrimin e disa karkalecave krudo, se Niko i ka shumë qef, gjithashtu edhe unë, por që Niko i ka akoma më shumë qef. Do bëj diçka tjetër, nuk e di, ndoshta do bëj edhe spagheti me frutadeti, mund bëj ndonjë brusket. Jam shumë i sigurt për gjërat e tjera që do përgatis për darkën sot, por që sigurisht do ju marr me vete dhe do ju tregoj të gjitha gjërat që do përgatisim sot për të ngrënë. Ne sapo kemi ndjetur zjarrin tani, edhe kjo është barbekyua e re që blem, e kemi bler dje. Dhe këtu është babi që po merret me zgarën. Ndërkohë ka këtë gjë në dorë që i fryn në zjarrit. Dhe do të shumë të bëhet kjo ba. Gjysëmare. E gati. Po. Sa të fiket kjo zjarri edhe pastaj do i hedhim karbonin, që është këtu.
që blem pak më përpara. Sot është dita tjetër, edhe unë jam zhuar herët, sepse Niko ka ikur në punë. Ora nuk ka shkuar akoma 8 e mëngjesit, edhe dje nuk është se kam pasur shumë mundësi as të filmoj dhe as të bëja thonjë, sepse jam marrë pothuajse të gjithë bazdite me përgatitjen e ushqimeve për darkën që kaluam dje për ditëlindjen e Nikos, edhe që kaluam shumë mirë, jemi kënaqur shumë, por nuk isha shumë mundësi të filmoja, po e shijoja më shumë se sa po filmoja për YouTube, por kam marrë disa sekuenca të vogla që normalisht ju i keni parë tani, edhe meqense un jam në punë, po jam në orën 2 sot, kam pak kohë tani në mëngjes, meqense u zgjova herët dhe do merrem me bërjen e thonjve, se më janë bërë shumë keq, më janë rritur të mërsish shumë. Nuk është se kam menduar çfarë do bëj, por do bëj një gjë të thjesht, vetëm që të më duket pak dora kështu e rregullt. Jo ndonjë gjë shumë të bukur, shumë ngjyra, shumë dizajn, sepse as nuk di ti bëj, por që të paktën do bëj diçka kështu të vogël. Do fillojmë direkt me thonjën tani që mos të humbasin shumë kohë, se maksimumi do më marrin 2 orë. I kam nxjerr këtu të gjitha këto mjetet e punës që do bëj thonjën tani. Edhe sot fatmirësisht më kanë marrë më pak kohë se herët e tjera, por i kam bërë dhe të thjeshta, nuk është se kam bërë në një gjë shumë të madhe. Ishin këto. Edhe në fakt kam guxuar pak me ngjyrat, por tani meqense po ngrohet koha edhe ngjyrat janë tmerrsisht shumë në mod, edhe thash po bëj dhe unë thoj me këto ngjyrë dhe më pëlqejnë. Nuk e di si ju duket ju, mund të komentoni si duket kjo ngjyra. Dhe tani do ikim me vrap të pi kafen, se nuk e kam pirë akoma dhe po më zë gjumi. Tani erda prap në dhomë edhe do bëhemi gati bashkë, sepse unë do ikim në punë. Po me thënë të drejtë nuk dua fare të ikim në punë, se koha jashtë është shumë e bukur. Është një super diell edhe nuk kisha dëshirë fare për të ikur sot në punë, se po pija të kafen e mëngjesit çfarë në bar edhe ai dielli super ngrohtë aty edhe nuk isha fare dëshirë të ngrihesha nga karrikja për të ardhur të bëhesha gati, por ç'të bëjmë, duhet të ikim në punë. Dhe tani un po mendoj çfarë do vesh, do bëj pak make-up dhe ne do bëhemi gati bashk. Do vesh këto jeanset nga Terra Nova, që s'e kam hequr akoma etiketën, por do e heq. Duken si të rrudhosura, shpresoj mos të duken keq kur ti vesh, se nuk kam kohë as ti hekuros. Do vesh këtë bluzën, që është goxha si ngjyrë pjeshke, po këtu duket shumë e zbardhur nga drita, bie shumë keq. Do vendos dhe këtë ripin, edhe do ja u tregoj si më rrin veshur, se këtu po duken pak keq. Kapa flokët pak kështu, se mos më bezdisi kur të bëj make-upin. Edhe nuk e di ç'a po rregullojmë këtu poshtë tek lagja ime. Edhe dëgjon shumë këto makina që janë duke punuar. Por s'kemi ç'ti bëjmë. Tani unë do hidratoj pak lëkurën, do vendos krimin e diellit edhe do bëj shumë pak make-up, se nuk është se kam as shumë kohë. Unë në fakt e hiq fytyrën edhe siç e shikoni më kanë dalë ca puçra kështu si të vockla. Unë e kam të pastër lëkurën, nuk është se kam pasur ndonjëherë probleme, përveç periudhës kur kam qenë në gjimnaz, në adoleshencë, që kam pasur pak akne, kurse kohët e fundit e kam pasur shumë mirë, po kur e heq, zakonisht më dalin këto puçrat e vogla, edhe jam informuar pak për sa i përket lazerit këtu në malt, edhe mendoj që ja vlen, do e bëj,
Por do pres të kaloj vera, sepse nuk këshilloj që ta bësh në verë. Dhe mund ta bëj ndoshta nga shtatori, tetori, nuk është se kam të ndarë ose të caktuar këtë gjë. Por që duhet bërë pa tjetër, sepse kështu nuk është mirë. Kapi si përfundim, unë e quaj pak për faktin që nuk është të përdor shumë ngjyra ose ta egzageroj shumë, si është përdor ngjyrat natyrale, le të themi. Mendoj që kështu dukem mirë dhe nuk dukem as shumë e lyer, as shumë e egzageruar. T'ju tregoj pak si më rinë veshuret dhe rrobat që ju tregova pak më përpara që do vishja. T'ja u tregoj kështu, se s'kam si ja u tregoj tjetër. Këto janë rrobat që vesha, edhe jeanset. Nuk e di sa duken aty, por që shikoni më rinë gjëja të gjata poshtë, thash do fshi rrugët me këto. Dhe këtë bluzën doja ta ndroja, por nuk po gjeja një më të përshtatshme dhe e lash këtë. Besoj se mirë është. Kjo video ndoshta ka dalë pak e gjatë, shpresoj shumë që mos të bezdiseni nga kjo gjë. Dhe unë po mendoj ta bëj këtu mbylljen e videos, meqense po iki dhe në punë, nuk është se kam çfarë t'ju tregoj më. Ju mos harroni të më bëni një like, subscribe si gjithmonë, mund të më komentoni poshtë në video, mund të më bëni follow edhe në Instagram, sepse aty postoj pak më tepër. Sigurisht që ne do shihemi tek video e radhës.